Në vim të dëgjesave me komunitetin, Ministri Jashtëm Ditmir Bushati, koordinatori politik Paulin Lule, drejtues të pushtetit vendore të tjerë, ndalesën e radhës e bën në qytetin e Fushanzit. Takimi u hap nga kreu i bashkisë Frantuci, cili tha se gjithë komuniteti ishte pjesë e dhënjes së mendimeve për programin e qeverisë në 4 vitet e ardhshme. Përshëndetje gjithëve, përshëndetje dhe përfitorin që realizum së bashku në kuadrin e programit të qeverisë Rama për nisjesat dhe për ndërtimin e një programi për katërvjeçarin e ardhshëm. Sot organizohet bile dhe me pjesëmarrjen e ministrit të jashtëm, zotit Ditmir Bushati, që i shprehim mirëseardhjen. Sot jena të gjithë pjesë e programit që të bisedojmë së bashku, të japim idetë dhe të ndërtojmë platformën për katërvjeçarin e ardhshëm. Ish kandidati për deputet, koordinatori politik i Partisë Socialiste Paulin Lule, edhe në Fusharës shfrytëzoi këtë takim për të përcjellë falënderime për të gjithë mbështetësit. Faleminderit shkon për të gjithë, edhe një herë për përkrahjen masive, duke vu Fusharësin dhe Pukën në pikë vëmendjen e gjithë Shqipërisë. Sa për dini, në qosin nuk jeni të informuar, ne kemi marrë 7.000 vota në rrethin e Pukës, një gjë e tillë s'ka ndodhur asnjëherë në këto 27 vite demokraci. Nga 42 qendra, votimi i kemi fitu të gjitha, edhe tu të shkolla në nënveçare që s'kishtë fitu asnjëherë Partia Socialiste, ju i dini dhe arsyet, kësaj rale e kemi fitu. Prandaj një falënderim veçantë për të gjitha ato bashkëpunëtorë, staf, ndihmës, asistent që na mbështeten neve dhe ne jemi krenar dhe faqebardh dhe kemi drejtën e Zotit të themi qytetarë Bukjan se ne vlerësuam ato investime, vlerësuam njeriun, vlerësuam ata që punojnë për të ardhmen e Fusharësit, për të ardhmen e Pukës, për të ardhmen e Shqipërisë. Franga Toplana, antare e Asamblesë Përgjithshme të Partisë Socialiste, krahas falënderimit për mbështetjen në zgjedhjet e 25 qershorit, lexoi dhe një letër nga mësuesit e rrethit të Pukës në Tiranë, dërguar nga kryetarja e kësaj shoqate Zamira Matoshi, e cila kishte sugjerime bindëse për zhvillimin e zonës. Mutej qytetarët parashtruan disa nga problematikat e tyre për të cilët më pas foli dhe ministri Bushati. Unë kam një shqetësim që të shpesh 6 vjet me ushen. Dhe me thanë për mësërëllat është eja për mbi faturim energjie. Unë shkoj a shteti, në Itali, në Greqi, rrjetje, më shkoj në faturën energjis edhe te shkuën e fundit, më kërë faturën energjis pa qënë fërë në shpi. Dhe me thanë, unë kam delë, kam datën për shëpurët, kur kam delë në Itali edhe kur kam hi, jam drejtoj drejtoj të shes, disa herë në një kullit edhe asë herë nuk kam marë asilu e zgjidhe nga në një kullit. 80.000 lek faturë energjie, unë jetoj e vetme, asi person shpi nuk kam që jetoj me ta, edhe kur jam shpi, 80.000 lek më vjen fatura energjisë. Shkolla e mesme i Ballë, shkolla e mesme bashkëkohme, Landisjarja dhe mesme, që janë simboli kësaj zone, është duke ra mrenë, sa dhe thotë, në këtë shtatër, është e pa mujtë me fillojnë një jamësën. Janë bërë kërkesë ministri, kanë shumë projektet si vitin e kaluar, e sa marë asë i masë. Një gjonë këna posë, si të me thënë që nga ka bojtë, që dhe të fëshërësit edhe rëthinë atë ofër, ka qenë fabrika pasërimi dhe minjera. Ajo banë 2 vjetë që është mëllë. Ka kanë shkue, se kanë shkue, dhe me thënë, kjo është një gjonë, si të me thënë, nuk përne, ne nuk përne si dhe vetë. Të shi, ata kanë i kanë shkue, pa shaj pa do, këtë thënë, ne kur ikun në shkuen asë nuk të japin të vëthën asë dhe përgjigje, ose të vinë e të dojnë punë, ose të ikun të amonit tjetër. Jemi një zonë ma pasura në Shqipëri, nga resurset që ka Shqipëria, po të thush jemi ma varfra në Shqipëri. Sepse, ta 67 vjetë, kush ka punu e diska ka punu për smrapshti, kur i ka radhë me punu për smarje, ka lone s'ka punu fare, dhe përfundimisht, komunitet i jonë është ma i varfri në zëven. Qështja e Oshëhes. Më ka dalë në Shkodër, i dashtë në drejtor, më ka dalë në Vaudes, më ka dalë në Puk, më ka dalë në Fusharës, e tjere tjere. Po në ato raste ku pretendohet që ka mbi faturime, pretendohet që ka keq faturime,
është e domosdoshme që të ketë një komunikim më të mirë me qytetar. U tha për sa i përket hipotekës, nëse unë e fiksova mirë, u tha gjithashtu edhe për kolaudimet dhe për kadastrat. Ka një diskutim cili unë e kam nesh edhe në bashki tjera që nuk janë qendër qarkut. Dhe ka një diskutim sepse sot për sot mund është një pjesë të këtyne shërbimeve me i kry dhe me i marrë në elektronike. Ajo thirmë që ka fabrikën tu, kërkën të marrë dhe një fabrikë tjetër, një minirë tjetër, edhe si kusht i është vohë që në qosë të dënë të hape pikët e tjera, do të hape dhe fabrikën këtu. Me dëgjesën e Fusharzit, Partia Socialiste mbylli turin e dëgjesave me komunitetin në bashkitë Puke Fusharës.